Në kuadër të ndeshjes Shqipëri-Maqedoni që do të zhvillohet të hënën në stadiumin Loro Boriqi në Shkodër, policia ka publikuar një plan masash për të garantuar sigurinë publike para, gjatë dhe pas ndeshjes. Në njoftimin e shpërndar, policia bën medije se në rrugën Bujar Bishanaku, duke filluar nga ora 8, do të ketë ndalim të qarkullimit rrugor dhe ndalim të parkimit të automjeteve deri në orën 24. Në bulevardin Zogu I Parë, duke filluar nga ora 8, do të ketë kufizim të qarkullimit dhe ndalim parkimit të automjeteve në të dyja kahet e rrugës deri në orën 24. Do të ndalohet parkimi I automjeteve dhe lëvizja e tyre nga degëzimet e rrugës që të çojnë nga rruga Bujar Bishanaku dhe Anasiltas. Nga ora 8:00 deri në orën 24 do të ndalohet parkimi dhe lëvizja e automjeteve në rrugën Zydir e Pishti. Do të ketë kufizim lëvizjeje të automjeteve në orët e pasdites deri në përfundim të ndeshjes në segmentet rrugore e Xhabie Parruc, Sheshi Dyprilli Parruc, kryqëzimi I Ishdegës Ish 5 Herojt, kryqëzimi I Rusit Ish 5 Herojt. Aktiviteti sportiv është parashikuar të fillojë nga ora 20:45 dhe hyrja e tifozërisë me qëllim çmangjen e konfuzionit do të nisë në orën 17. Policia kërkon mirëkuptimin e sportdashësve që do të marrin pjesë në këtë aktivitet në respektimin dhe zbatimin e këtyre masave dhe si dhe pajisjen me bilet dhe dokument identifikimi duke shmangur njëkohësisht mbajtjen me vete dhe futjen në ambientet e stadiumit të sendeve të forta, borive, shisheve të çfarëdo lloji, fishek zjarrëve, monellave apo sendeve metalike. Pasi në hyrje do të kontrollohen fizikisht të gjithë. Gjithashtu policia njofton administratorët e bizneseve që zhvillojnë aktivitet tregtar por rreth dhe në afërsi të stadiumit Loro Boriqi të tregohen mirëkuptues duke mbyllur aktivitetet e tyre në orën 15:00. Ndeshja Shqipëri-Maqedoni luhet në stadiumin Loro Boriqi dhe është e vlefshme për eliminatorët e botrorit Rusi 2018.